Kjo është një nga rrugët në Lundër, aty ku shumë kryeqytetas kalojnë fundjavat, por jo vetëm. Prej vitesh banorët këtu vuajnë mungesën e infrastrukturës, me pluhur në kohë verë dhe me gropa e baltë në kohë dimri. Rruga e paasfaltuar është një problem i pazgjidhur prej shumë vitesh. Banorët thonë se kalimi në këtë aks është shumë i vështirë. Janë cop-cop, ku bjeshi i mos e pitë, no, si si bëhet to. Të rrugë shumë në shme e gjithë në një fshatë shumë thellë, që mund jetë një shpi, një shpi. Kalimi në këtë rrugë shqetson edhe drejtuesit e mjeteve, të cilët thonë se po i shkatërrojnë makinat. Taksat e makinat i paguim regullisht. Rruga është pri bret jashtë dhe s'ka dalë. Ja, a shiko gropat. S'ko terë, s'kemi që bëjmë. Shtu në lanë, shtu të bëjmë. Në shkojmë një avë dhe i bëjmë gomina. Vështirë është gjithë makinat ngjilën se qajnë së të karnin, po është në balë gunga. Kërkojnë nga krye bashkjaku që të mbaj premtimet. Na rregulloi këtë rrugë dum. Ky bashkjak këtë rrugë na rregulloi se vjen shef rrugën anë tek këtu çin se ka gjel. Bashkjaku rën veli mos punoi vetëm qendrën e Tiranës. Se vestime ka edhe këne fshatrave. Kjo rrugë këtu. Edhe nuk është rrugë që nuk ka lëvizje, ka li autobusi.